Shikues të nderuar, përshëndetje, ju flas drejt për drejt nga studio numër 9 e televizionit, pra studio emisioni frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët tonë, mirë po edhe me bisedën në studio dhe lidhje drejte. Tash janë bërë pra disa ditë që kur është rrëtisur nga burgu Faton Hajrizi, i burgosur i cili pra ka qenë vuajtje të dënimit për më shumë se 2 dekada, ndërkohë është pritur dhe ka kërkuar që i njëjti pra të bëj kërkesë për të liruar, mirë po ai ka vendosur që të rrëtiset. Dhe për të dhe për mënyrën se si rratisën të burgosrit, në pjesën e dytë emisioni frontal, do të flasim me Sokol Zugan, që ka qenë drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës. Ndërkohë, në kuadër të kësaj magazin informativi, do të flasim edhe për ish-zëdhënës në ushtrisë lindore të Kosovës, Jakub Krasniqi, sot ai ka dalur bashkë me të tjerë, ka dalur para trupit gjykuos, mirë po paraprakisht, në Hagë është vendosur që t'ja heqin kollaren. Jakub Krasniqi ka një kollare që ka pra simbolin kombëtar Shqiponi në këtë kollare, mirë po para se të fillojë procesi gjyqësor sot, aty është larguar kollarja. Për këtë arsye është pyetur trupi gjykuos nga mbrojtja, mirë po ata kanë thënë se nuk kanë informacione. Mirë po, Jakub Krasniqi është përballur me presionet të vazhdueshme dhe me torturën e përburgjet e ish Jugosllavisë dhe për këtë arsye në pjesën e parë të emisionit frontal do të flasim me një ish të burgosur politik i cili ka vuajtur gjatë dënimin në një dhomë burgu me Jakub Krasniqin. Fjala është për Aron Bujën, me të do të lidhen për të kuptuar se si ka qenë Jakub Krasniqi në kohën sa ka vuajtur burgjet në ish Jugosllavi. Do të kemi edhe shumë informacione tjera, por para së gjithash titujt kryesor. Duhet arrestuar për vrasjen 26 vjeçarit në Prizren me socë dora si që u hodh nga vetura ishte shoku i tij, kërkohet para burgim për të. I rrëtisur nga burku Faton Hajrizi lajmërohet nga TikToku shërbimi korrektues ose u dërguar në Srmëkonic për sjellje të mirë. U arrestua në Serbi dhe u akuzua për krim i lufte, familjarët e Tefik Mustafës të bindur në pafajsinë e tij thonë se nuk ishte në Kosovë. Ish zëdhënësi të UÇK-s Jakub Krasniqi i largohet kravata me Shqiponi në Hagë, kryetari i trupit gjykuos thotë se nuk ka informacion. Emisionin frontal për sot denisim me ngjarje të rëndë që ka ndodhur në qytetin e Prizrenit, atje ku një person është hedhur nga vetura si i plagosur, më pas sa i ka ndruar jetë. Kurse në lidhje me këtë rast janë arrestuar 2 persona, më sot se dora si ka qenë shok me viktime. Shenjat e gjakut janë ende lehtësisht të dallueshme. Trotuari rrugës Njazi Alishani në Prizren mbeti një losur që nga shtuna, kur një vetur në lëvizje, hodhi Auron Thaçin. Paraprakisht 26 vjeçari ishte therur me thikë në pjesën e përparme të trupit. E më të parë gjendjen e tij, banorët për rreth lajmëruan më njëherë emergjencën e qytetit. Me lëndim të marë si pasoj e plagës me thikë në regionin e femorit, djathtas, në pjesën e përparme. Menjëherë merret ekzaminohet pacienti, merren analizat laboratorike, jepet gjak. Mirë po për shkak të ka pas gjallëdhe të madhe pacienti, atëherë gjithmonë ka pas tendencë për me rënë në arrest kardiorespirator, atëherë pacienti menjëherë edhe intubohet, thirret ekipa anestezionit, thirret ekipa e kirurgëve, fillimisht plaga trajtohet në emergjencën tonë, dhe pastaj, pas kryerjes së konsultave, pacienti pranohet në sallë të kirurgjisë në atë për trajtim të vërtetë. Pas trajtimit aty, në gjendje të rëndë u transferua në Prishtinë. Po, sipas informatave që kemi, pacienti pas trajtimit në sallë kirurgjike transferohet për trajtim të vërtetë në qendër emergjente në klinikë në Prishtinë. Po. Pavarësisht tretmonit mjekësor, 26 vjeçari nuk arriti të mbjetej plagëve dhe vdiq të dielën në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. E të hënën, shtëpia e tij në qendër të Prizrenit nuk i pati dyert e hapura për ngushëllime. Sipas fëqinjve, ndjeri kishte jetuar vetëm me nënën e tij këtu në shtëpinë e tij tek rruga Aslan Berisha në Prizren, por e njëjta momentalisht ndodhet jashtë vendit. Saktësisht ata i thanë televizionit se ajo ndodhet në Turqi, pikërisht në vendin prej nga është i dyshuari për vrasjen e Thaçit. 24 vjeçari turk Enes Enver Ayu, i cili siç mëson të shtatë ishte shok i të ndjerit, u arrestua një ditë më parë nga policia e Kosovës teksa motivet mbeten ende të paqarta. Tani policia veç ka bërë publike
që kemi një person të arrestuar. Veprimet të gjitha janë ndërmarrë me koordinim me prokurorin e shtetit dhe rasti është duke u hetuar nga nisiti e hetimeve rajonale në Prizren. Është fazë fillestare e hetimeve dhe hetimet janë duke vazhduar në lidhje me këtë rast. A dihen motivet e thirrjes në dhik? Është pjesë që i takon hetimeve. Siç vën të ditur nga prokuroria, ai po dyshohet për veprën penale lëndimi rënd trupor dhe ndaj tij është bërë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit. Veç Enver, ai është arrestuar dhe personi i dytë i cili dyshohet se nuk e ka ndihmuar viktimën dhe nuk e ka lajmëruar rastin. E shumë prej rasteve të vrasjes që ndodhen në Kosovë, ndodhen për arsye që qytetarët e Republikës së Kosovës vazhdojnë të mbajnë ilegalisht anë. Për këtë arsye, sot është ka nisur pra fushata e Ministrisë së Punëve të Brendshme kundër përdorimit të armëve dhe kundër të shtënave në raste gazmore. Festën shpeshherë shoqërojnë edhe me gjuajtje. Përdorimi i armëve ilegale në Parahengje, por edhe në ngjarje të tjera, është një ndër shkaktarët kryesor të vrasjeve në Kosovë. Pothuajse çdo vit nga policia e Kosovës konfiskohen mbi 1500 armë ilegale të llojeve të ndryshme, e nga Ministria e Punëve të Brendshme për këto kanë një mision. Lidhur me parandalimin e keq përdorimit të armëve të zjarre, bashkëpunimin reciprok në mes të qytetarëve dhe organeve të zbatimit të ligjit, parandalimin e gjuajtja festive dhe në përgjësi krijimin e një ambienti të sigurt për të gjithë qytetarët e Republikës. Në fushatën festo me zemër, jo me armë, nuk mbet pa u përmendur edhe rasti i Banjskës. Akti fundit i agresionit në Banjsk, shtimi sigurisë në veri, luftimi krimit dhe korrupsionit në të gjithë territorin e Republikës Kosovës, si dhe lufta e suksesshme kundër narkotikëve dhe bandave kriminale, janë dëshmi të qarta të përkushtimit dhe profesionalizmit të policisë tonë. Rritja e besimit tek policia e Kosovës është kyçe për suksesin e kësaj fuqate. Pikërisht promovimi i ndërgjegjësimit për përdorimin e armëve është edhe synimi i Bashkimit Evropian. Është më rëndësishëm të madhe të bëhet vetëdijësimi i shtetarëve për këtë dukuri negative për të shtonat festive dhe të mësojmë duke përfshirë edhe fëmijët për rreziqet e përdorimit të pasigurt të armëve të zjarrit dhe ndikimet potenciale që mund të kenë ato në familje. Megjithatë, krahasuar me një vit më parë, ka pasur rënje të përdorimit të armëve ilegale në Kosovë. Flasim tash për një vet aksident që ka ndodhur në Bërnjak një ditë më herët, si pasoj e kësaj përplasje të një veture, një person ka vdekur e dy të tjerë janë lënduar. Policia njofton se si pasoj e mos përshtatje së shpejtësis me kushtet të rrugës, vetura ka dal nga rruga dhe është përplasur me një shkëmb. Si pasoj e aksidentit, tre pasagjerët kanë pësuar lëndime trupore, ku si pas mjekve në spitalin Mitrovicës, njeri ka ndruar jetë. Shoferi i veturës është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje. Duke vujtur dënimin ishte edhe Faton Hajrizi, mirë po ai të shtunën e mëngjes ka vendosur që të largohet nga burgu i Smerkonicës. Që nga jo ditë nuk është ditur asgjë pra për fatin e ti, mirë po një ditë me herët Faton Hajrizi është shfaqur në TikTok dhe ka treguar arsyen se pse ka vendosur që të arratiset nga burgu. Ka përmendur një person i cili punon në Smerkonicë, mirë po në këtë rast ka përmendur edhe Ganigicë. Si çdo ditë tjetër edhe të shtunën, të gjithë të burgosrit dalën para orës 7 nga pavioni, por ajo që ka dallonte nga ditët e tjera ishte mungesa njërit prej tyre. Faton Hajrizi nuk e kishte pritur mëngjesin që të largohej nga qendra korrektuese në Smrekonicë, pasi ai ikur rreth 6 orë më herët duke kaluar rreth ojat me gjemba. Në ditën e dytë në Arrati, ai u shfaq në TikTok me maskë në fytyrë, pasi si shtoshte ai u lëndua gjatë ikjes nga burgu. 39 vjeçari përmendje dhe arsye të arratisjes. Nuk është normale unë më mojt 23 vjet burg. 15 vjeçari më rënë burg. 40 vjeçari jam sëd. E me orën dikëshyrësi që ka qenë në radhët e Serbis. Oficer, kur ka qenë po shteti Serbis, oficer u kom. E me më tha mu që u pi gjumi 9 ora,
e qupi gjumin 19 ora, e qupi gjumi 18, në orat 18. I dënuari me numrin ID-s në burg 239 viza 06 P, premtoi se në momentin e duhur do të kthehet në burg për ta mbajtur pjesën e mbetur të dënimit. Ndërsa kishte edhe këtë pyetje për SHKK-n. E pse Volga në Gjecin nuk e qitëshën resht kur? Pse Volga në Gjecit nuk e provokojshë? Pse Volga në Gjecit nuk e ashtreshë të zëllumin? Për shka? Pse nuk keni jo respekt ju vishtut një për njerëzë? Përgjigje këtyre pyetje nuk ju dhanë shërbimi korrektues i Kosovës, vetë se KTN bën një njoftim shtesë rreth rastit të ishushtarit të UÇK-s. I dënuari F.H. ka qenë larguar disa herë në të kaluar nga institucionet korrektuese, megjithatë vitet e fundit ka shfaqur sjellje të mira dhe ka respektuar të gjitha rregullat e rendit shtëpiak. I dënuari F.H. deri më tani ka mbajtur 17 vite e 5 muaj të dënimit, ndërsa kishte mbetje të dënimit prej 7 vite e 6 muaj. Ai ka shfrytzuar disa herë të drejtën e beneficionit të vikendit në shtëpi. Hera fundit e kthimit nga vikendi ishte me 3 korrik 2024. Aratisja fatën e rizit po shihet si një kombon alarmi për institucionet e drejtësisë. Kjo është një vretje edhe duhet të mobilizohet dhe ta merë shumë seriosisht Ministria Drejtësisë, e cila e menaxhon atë institucion, edhe personat kompetent që janë udhëheqës brenda aty në institucionet. Për arsye se të burgosurit të gjithmonë qetësi e respektojnë rregullat, nuk bëjnë probleme me shpresën se do ta fitojnë kushtin. Për sa e parashë ligjit dënimin e Fatën Ajrizit nëse bie në duar të institucioneve të sigurisë në vend. Arratisjen e personit të privuar nga liria, kodi penal i Kosovës e parashëv në dënimin deri në 3 vite. Mirë po në rast ai person ka dhënë rushfet apo ka kanosur diken, atë dyshkushmëria është më e lartë, domethënë dënimi është deri në 5 vite. Deri kur vije ai moment, Drenicaku që vrau ushtorin rus në moshën 15 vjeçare ka këtë thirrje për qytetarët. Mos u lajmërani. Se unë nuk jam dalë në liri me bo vepra penale. As nuk baj kur mo vepra penale. Plasim tash për një qytetar nga Kosova i cilë është arrestuar nga autoritetet sërbe para 38 ditësh. Ai është arrestuar dhe akuzohet për krime gjatë luftës në Kosovë, mirë po familjarë dhe bashkëshatarët e ti kanë treguar se ai në kohë të luftës nuk ka qenë fare në Kosovë, ndërkohë familje e ti janë të shqetësuar për gjendjen shëndetësore. Rrugën deri në stacionin e autobusëve në Prishtinë si rëndom e bën së bashku. Kjo ishte edhe hera e fundit kur Fatim Mustafa do ta shoqëronte babain e tij te fikun, i cili me një qershor po udhëtonte drejt Italisë. Por me ta kaluar kufirin në Mërdar, 69 vjeçari u arrestua nga autoritetet serbe, në ndyshimin se ka kryer krime kundër popullsisë jo shqiptare gjatë luftës në Kosovë. E tashë 38 ditë ai po qëndron i paraburgosur në burgun e sigurisë së lartë në Beograd. Kjo situat ka habitur të birin e ti i cili shprejet se babai nuk ka qenë fare në Kosovë gjatë luftës. Ajme 24 gësht, 97, dhe më thonë, ka shku për në Itali, aty është regjistru si azil, mandaj në Itali s'ka nejt, një ditë edhe ka vazhdu në Gjermëni, apetur regjistru si azil në Gjermëni. 97 dhe 2004, na i kësaj dhe nuk o konë. Për pafajsin e 69 vjeçarit është i bindur edhe fshini i ti Bajrosh Imeri, nga fshati Labjan i Artanës. E para, të fiku në atë periudhë kohore, nga vitin 1997, kur ka migru nga këtu, e dheri në vitin 2004, a nuk ka qenë fare këtu. Pra, fakti që nuk ka qenë këtu, a nuk ka pas mundësi me bo e lasë një krim. Ka shte sigur sa a janë edhe fshenit e tjerë serb nga këtë fshatë, por frika si shtu nga Beogradi nuk a jep guximin të flasim para kamerës. Kohë një në rogës, këtë janë përcumë atje. Me shumë se sa për akuza që rëndojnë mbi të shqetësimi i familjarëve është të shëndeti i lig i 69 vjeçarit. Nuk ka lëndë detaje dhe nuk ka hin këtë vartemi hiç me motrën. Po gjendjen shëndetësore se ka fort mirë. Njerë kanë ndalë që ka dëshmitar, du më thonë ata dëshmitar i ka shti me përshkru babin që shdukët. Du më thonë ata kanë nuk kanë dhonë taman fakte që ky person është, ti kush ka thonë një me mustej që jo ka thonë është i madhë, është i ashtu, faktikisht baba është dikën një metër, 60-65 aty me trup. Ditë me parë, Ministri i Drejtësisë Albolena Agjiu për mes një letre drejtuar homologës së saj serbe, kërkoj transferimin në Kosovë të shtetasve kosovar të burgosur në burgjet e Serbisë.
Kësaj letre ende nuk janë përgjigjur autoritetet serbe, të cilat gjatë ditës nuk dhënë përgjigje as për të shtatë. E vlasim tash për ish zëdhënësin e ushtrisë lëndore të Kosovës Jakup Krasniqi, i cili bashkë me prurët e lartë të UÇK-s është duke vazhduar procesin gjyqësor në Hagë, mirë po sot ka ndodhur një incident përpara se të fillojë ky proces, për shkak se Jakup Krasniqi se dhe herë të tjera ka mbajtur kollarën me flamurin kombëtar në të. Mirë po sigurimi nuk e ka lejuar që të futet në sallën e gjyqit me këtë simbol kombëtar. Akuzën e kuptoj kështu siç është, po nuk pajtohem me te, pasi nuk mboj asë një përgjësi për të cilin flet akta akuza. Përveç me fjalë, patriotizmin e shprete dhe nga veshja. Në shumë seanca gjatë gjykimit të ti në Hagë, ish zëdhënësi UÇK-s barte kravatën me shqiponjen dykrenare. Dhe mënyrën si se është përpyluar kjo akuzë. Të njëjtën e veshë edhe ish komandanti koshares në Semaradinaj gjatë shpallës së aktit gjykimit dënuës ndaj ti. Mirë po si duket dikujt në brenda dhomave të specializuara të Kosovës i pengoj ajo, për çka këtë hën nuk ja lejuan ishkure parlamentare të mbante të vendosur. Zotri Krasniqi ka pasur një kolare sot në mëngjes dhe ja kanë hequr, këtë kolare ka pasur veshur edhe më herët në seancat të gjyqit, a mund të dim pse ja kanë hequr? Me këtë çështje dukej se nuk ishte informuar kryetari trupit gjykues. As që ja kam idin, por do të interesohem dhe do t'ju them. Ma merë mendja, nuk po them asgjë. Do të interesohem të kalojmë tani tek dëshmitari. Duke mos dashur të zgjatej edhe shumë te ky rast, gjyqtari Smith vazhdoi seancën me dëgjimin e dëshmitarit Bislim Zyrapi. I shefi i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s foli për rolin e Hashim Thaçit në fund vitet 90-ta. Kur mi pa me zotin Thaçi, e mi pa në prill, në zonën e rodimjes faktikisht në zonën e operative të saj. Dhe ku në qatë ku këmë qënë unë jëmë taku me zotin Thaçi, po me zotin Sylaj o në takimi ti ka qenë shumë më vonë. Pas i përfëndoj pyetjet avokati ish drejtojt politik të UÇK-s, Zyrapi o pyet edhe nga Ben Emerson për rolin e klientit të ti. Pas bombardimit ato është e kjarë së është këtë i prapë në sektori i operativës dhe kanë vazhdu të informojnë informatat të sjetë e në kërkua dhe nga NATO dhe nga shtabi. Zyrapi edhe njëherë tha se sa ishte në Shqipëri, s'ka dëgjuar së shëndaluar dhe arrestuar dikush, ndërsa personalisht pohaj se mori kërcenime pas lufte për shkak se ishte ish oficer në armatën Jugoslave. Bislim Zyrapi si dëshmitari 75 i ZPS-s dëshmin e fillej me një korrek. Kjo është një sfidë të cilën po e kalon Jakup Krasniqi, sikur edhe udhëhecët e tjerë të luftës ushtrisë lindore të Kosovës, mirë po sfidat më të mëdha dhe torturat më të mëdha Jakup Krasniqi i ka pasur në kohën kur ishte i burgosur politik në kohën e Jugoslavisë. Dhe për të diskutuar për atë se si ka qenë Jakup Krasniqi në burgjet e ish Jugoslavisë, e kam një lidhje direkte Rom Bujën, ish i burgosur politik i cili ka qëndruar gjatë në një dhomë me Jakup Krasniqin. Përshëndetje zoti Buja. Përshëndetje për ju. Faleminderit shumë që pranohet jesh pjesë e emisionit Frontal. Do të flasim për Jakup Krasniqin, na bëri përshtypje sjellja e gjykatës speciale që nuk e lejoi Jakup Krasniqin që të futet në sallë me kollarën që ka brenda saj simbolin kombëtar. Si u duk fillimisht ky veprim? Realisht veprimet e gjykatës për të cilën po flasim bashkë janë të çuditshme që nga dita e parë gjermë sot, por kjo është kulmi i një diçkaje që është edhe ironike, edhe fyse, edhe poshtnuese, edhe denigruese edhe për Jakup Krasniqin, sepse në fakt aty për të qenë ashtu si duhet të duhet për cilën gjëra tjera, por jo se si bishet i ai që është në atë burg atje, por është te çuditsh të Jakup Krasniqi të mos i lejohet që të hy në sallën e gjyqit me kravatën që është kuqezi dhe me shqipon. Kjo diçka që fletë për tër logjikën iracionale vepruese të kësaj gjykate. Dhe ju mund ta merrni me mend se si është ndjer Jakup Krasniqi në atë moment kur dikush e ka detyruar me dhunë që t'i largohet pra ky simbol. Ndërruar, unë mund të flasë gjatë kohë për qëndrimin e ti, Jakup Krasniqi, dhe është fjallën në burgë, sepse gjatë kohë, një 18 mujë kemi qenë me i dhomë burgu në burgjët sërbe, dhe Jakup Krasniqi
për asnjë gjë s'ke mund t'i dalësh përpara, kur është ka qenë çështja e mbrojtjes asaj që është kombëtare, që është racionale, që është njerëzore, që është humane. Dhe tash kjo gjykatë që pretendon se gjoja po bën drejtësi ose po manifeston drejtësi ose po ndan drejtësi, kjo është tepër shqetësuese dhe paralajmëruese e gjërave që nuk do të jenë të mira më pasaj. Si ka qenë Jakup Krasniqi si i burgosur? Unë për ju them që Jakup Krasniqi ka qenë më së pari një shok i mirë, një intelektual i jashtëzakonshëm, një njeri që ka lexuar dhe studiuar vazhdimisht për atë që është vjehuar, dhe natyrisht që sjelljet e tij kanë qenë tepër korrekte me shokët, por shumë të vendosura me të tjerët që kanë qenë përballë nesh, dhe asnjëherë nuk ka qenë ai që ka bërë kompromise me atë që nuk është dashur të bëhet kompromis. Dhe mundemi marrë me mend se si kanë qenë torturat në atë kohë në burgjet të Jugosllave për Jakup Krasniqin, për ju. Si është përballur Jakup Krasniqi me këtë presion, me këto tortura? Jakup Krasniqi është përballur burras, ose burrnish, si thuhet, sepse në fakt ai gjitha sfidat që kanë qenë tepër të rënda dhe ka kaluar ashtu siç kalon një burr qendrestar, një kombëtar i mirë, një luftëtar lirie, siç e dëshmoi edhe më vonë. Dhe tash kjo gjë që po ndodh në gjykatën e Hagës, kjo sinqerisht është më shumë fyse për gjykatën sesa për Jakupin. Ai i ka qëndrimet e veta, i ka veprimet e veta, është i arsyeshëm dhe racional në ato që bën, kështu që kjo është vërtet diçka e një paralajmërimi jo ogurbardh për gjithçka që mund ndodhë nesër në gjykatë. A është ligështuar ndonjëherë Jakup Krasniqi gjatë kohës sa keni qëndruar bashkë në burg? Unë nuk kam përjetuar diçka të tillë me Krasniqin, për faktin kam përjetuar qëndresë, burrni, stoicizëm, arsyeshmëri, logjikë racionale vepruese, por jo diçka që te i kalon ose në fakt ligështon atë që ishte për çfarë ishte në burg. Kur thoni që sjellja në Hagë tregon është një paralajmërim i keq, çka nën kupton kjo? Miku im, ky paralajmërim i keq ka qenë që nga dita e parë, sepse në fakt unë besoj që kjo gjykatë më së paku është gjykatë juridike. Është tërësisht politike, edhe ky veprim që është bërë sot ka të bëjë me një logjikë iracionale politike përsëri, sepse që janë ndalosh njeriu që të vej kollarën me ngjyra kuqezi që kanë dhe me shqipon që është flamuri kombëtar i yni, nuk e di ken dhe fyen, përveç ata të cilët nuk rezonojnë arsyeshëm, racionalisht dhe drejt. Përndryshe gjatë kohës apo flasim po shfaqet pikërisht portreti Jakup Krasniqit me këtë kollarën kuqezi që ka pas më herët, dhe mund të them se po i rën shumë mirë kjo kollare. Edhe po i rrin mirë, po dhe e ka pas të njëjtën gjykatë, e ka pas të njëjtën kollare, dhe atëherë nuk është ndaluar tash që nuk kupton kjo. Po. Është interesant kjo. Sigurisht në kohën e Jugosllavisë nuk keni pas mundësi të mbani simbole, sepse dihet pak a shumë se si kanë qenë burgjet në atë kohë, por keni pas diçka të fshehur që keni mbajtur, që keni shkruar, që keni vizatuar? Gjithmonë diçka ka qenë. Po kemi bërë një lapsë, një thurje të veçantë të lapsit që kemi në herë kur kemi pas mundësi ta kemi, ose në ato pak letra që na janë lejuar, në ato librat tona, domthonë gjithçka gjithmonë ja kemi rikujtuar vetes kush e si jemi në parforme, dhe kur nuk kemi metur pa të, pa elementet të tila të ati sensi komtar. Por tash një gjykat që pretendon tjetë me drejtësi ndërkomtare, kjo është interesant shumë. Mirë, Zoti Bujan, falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Falenderoj juve që më dhatë mundësin. Gjithmonë do të kesh mundësin, falenderoj shumë. Ndërkohë, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera. Inspektorati Policor i Kosovës ka publikuar një raport me dobësi e parregullësi të procesit të gradimit, nuk përfshihet periudha 2-vjeçare punës si polic i lartë. Nga 13 deri me 25 maj të këtij viti u gjatën çdo ditë në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Brenda kësaj periudhe, Inspektorati Policor i Kosovës hartoi një raport 11 faqesh për procesin e gradimit të zyrtarëve policor në Rështër. Në të inspektorët që u angazhuan gjatë 10 parregullsi të këtij procesi e më pas hartuan 8 rekomandime. Fillimisht në raportin e vlerësimit të menaxhimit të procesit të gradimit për Rështër u theksua se në këtë proces pati shumë ankesa. Për ngritje në detyrë, kandidatët duhet të kenë minimumi 5 vjet në shërbim e 2 vjet si polic i lartë. Sipas IPK-s, kjo e fundit su përfshi fare, duke për kështu të aplikojnë edhe zyrtar nga generata 54 të policisë.
Madje mes zgjedhjeve po aty raste kur sukrye vlerësimi i plot për kandidatët. Janë evidentuar raste ku pjesë e listës së kandidatëve për testim me shkrim kanë qenë edhe kandidatë që nuk i është kryer vlerësimi i plot i performancës siç parashihet me UZEM. E në pikën 10 të raportit u tha se brenda sallave të testimit për gradim munguan edhe video monitorime të parapara sipas rregullave. Pas këtij raporti, IPK ka rekomanduar drejtorisë së përgjithshme të policisë së Kosovës të rishikojë udhëzimin administrativ. Kurse flasim tash për një raport që e ka publikuar IKD-ja, mirë po kundër këtij raporti ka dalur ministri i drejtësisë Albolina Haxhiu. Ka mbetur edhe pak deri në përfundim të mandatit të tërë e vlerësimi performancës së antarëve të Këshillit Gjyqësor dhe Këshillit Prokurorial të Kosovës pritet të bëhet nga një komision i krijuar posaçërisht për këtë. Megjithatë, kjo po kundërshtohet nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Këta po konsiderojnë se Ministria e Drejtësisë nuk po vepron në mënyrë ligjore për të përmbushur kërkesat për një proces transparent. Po flasim të thotë për politikat kryesore që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi. Kosova me Bashkimin Evropian kanë një raport kontraktual përmes marrëveshjes për stabilizim asociem, i cili obligon institucionet e Republikës së Kosovës që për politikat bazë që kanë të bëjnë me drejtësinë, me reformën drejtësi, të thotë kemi një koordinim, bashkëpunim, një bashkëpunim të bazuar në mirëbesim mes Ministrisë së Drejtësisë. Në një konferencë këtë të hënë, këta kanë rekomanduar fshirjen e dispozitave që mundësojnë vlerësimin e antarëve të KGK-së dhe KPK-së. Komisioni Venecias teksa i se antarë të këshillit gjyqësor mund të shkarkohen nga pozita tyre vetëm në rast të ndonjë shkelje disiplinore apo sjellje serioze të pahishme e cila duhet të provohet në një procedurë që garanton gjykimin e drejtë. Gjithashtu përgjithësia e vetme që mund të bartë një antar i këshillit është përgjithësia disiplinore. Por ky raport shpejtu kundërshtua nga Ministrja e Drejtësisë Albolena Haxhiu. Këto pretendime në këtë raport, si pas Haxhiut, nuk qëndrojnë. Duket që nuk i kanë informacionet e duhura, por ne kemi pasur përpjekje maksimale që të angazhohemi, që të kemi bashkëpunim edhe me shoqërinë civile. Madje Ministria e Drejtësisë gjatë gjithë kësaj kohe ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë me organizatat e shoqërisë civile, por po ashtu edhe me gjithë partnerët tjerë. Kanë dërguar komente, i kemi marrë parasysh disa për shkak të qëndrimeve ndryshe të shumicës së anëtarëve nuk kanë ecur tutje. E sot për këtë reformës në drejtësi që ka të bëjë me Këshillin Prokurorial, Haxhiu thotë se nuk mund të veprojnë në bazë të tekeve të personave të caktuar. Emisionin frontale vazhdojmë me bisedën në studio, do të flasim për arratisjen nga burgu të burgosrit Faton Hajrizi, mirë po ju, atëm për këtë rast, mirë po dhe rast të tjera, për shkak se ka pasur edhe me herët, besoj që do të ketë edhe me vonë, pra ikje nga qendrat e paraburgimit. Dhe për të diskutuar për këtë temë, në kam ftuar Sokol Zogajn, ish drejtori i shërbimit korrektues të Kosovës. Përshëndetje, zoti Zogaj. Faleminderit. Mirë se erdha. Mirë se vjen jashtë. Nuk keni qenë kur në emision të one? Ti ju po, të tjerë, sot 5 emisione. Për me? Po, për. Por, paske vendosme mbyllë me emisionë matë mirë. Jo. Nëse s'kime shkodh dikon tjetër. Pa, di pa, kesh kuptim. Ka një simpati shumë të madhe për drejtorit dhe zakonisht me ty merrem më shumë këto emisionin për çështje të tjera fort nuk më vështua emisionet tua deshte tërhekun për me. Po bra. Faleminderit shumë faleminderit. U pa pe gjitha po po kam qejf që po i merr me sportivitet. E vërtet, po duhet më marr se ta marr. Një çështje e juaj ja i demonstron shumë smuj kur jo më. Po po vesh me ditë çka kam unë në zamar. E di, e di unë. Faleminderit shumë që erdha. Do të flasim gjatë për një gjë sot, do të flasim për sigurisht për rastin konkret, mirë për raste të tjera ju keni punuar gjatë në shërbimin korrektues në Kosovë në pozita të ndryshme, kryesore ka qenë pra drejtori i shërbimit korrektues. Tash jeni në pension apo? Tash jam pe 2018 në pension. Por ai ka pak aty këtu po. Po. Jasha. Po. Dhe gjatë me shtet i kam kry. Me shtet i ke kry, po me gazetar si ke kry. A vate jo. A ju befasoj ikja e Faton Hajrizi? Shumë ka befasoj. Pse? Po që qa, une me Fatonin merëm shumë gjatë. Edhe të qështë jam ka një lidhën emocionalisht për me babti disa herë ka bisedu. Po, me po. Mu kanë gjenë fështirë materiale edhe babë për mu për kujdes
shumë për fëmijën e vet pa kombo. Po. Si the dy të herë ka prindër dhe thot hajt zoti ta dhash morë. Po, dhe se s'pëmushat matë. Po, ati e ka pas telefonin hapur, sa ka pas telefonin për para edhe ku jem nal, edhe i kum kushtu. Kujdes se e kum pa si fëmiu ma, si prindë ati. Si bomba për të fëmi. Nuk ish hilë aty. Tash i ka dalë për i duar, e ka po qëtë vrasje në Skënderaj, a i Masanej i ka rapi shmonë që është të po, po, mirë po, e ka bo. Edhe pak ato e ka morë si punë, trimnije, ti, asar nuk e ka di që hala, lukta orë diska tjetër, të pshinë edhe, mirë po, tjetë, adhe në mësë pas të loshe, a i bëshku a qëri, mitër në borgë, nuk është letë. Po, menja thmisë që thojnë. Po, me nuk ka gjyku mirë, se s'ka mujtë ma shohë. Po, i qatë një vidër. Thmi, pas më të veqarë, dhe ma, qa ka mujtë me analizuaj në të ku? Edhe nuk, si kur që shkonë, pa më parasysha, kone e kavratash nuk pëhim në atyre të lasheve, a i ka qenë shpirti huj, interesant, e shisha kush i shkruj, ke kush, veç në kuptim pozitiv, a ti ku je, kur dalë në komedi mu, zvedia po kuptan. Po, se, shisha, unë kom pas rastet dhe mi taku dhe kom intervistu këtë djallin, dhe më dhe që përdu të shpirti huj. Ka qenë shkruj shkruj. Unë e kisha më rënë, dëritorë këtë kipi. E ke taku në herë kështu? Jo, disa herë këtë. Apo, qysh ka qenë kështu si? Shumë i mirë. Shumë i mirë, kujdeshëm edhe me kolegët vetë. Se kjo koni i fuqishëm, e ka pas për gjenerat vetë një për ndim. Po. Jo të hapën, po të mshetë. E rrishin me ta, o që nëjë gara, kjo koni shumë. Komik shtu. Po, gjoli me atë shumë. Po, edhe une kom që di, kur a herë vike, e vrojke ka një herë, këthejke herë, shkojke herë, tëni, i që akum bomë, së për dje buzdan. Po, aty është e keqen që pak nga që shusni, edhe une kur e më kone edhe tash, është doshë me punu njështë ekspert ma shumë me ta. Po, thunë që s'kanë punu me ta. Pa kanë punu, pa ka pas pak. Po, jo mjaftu shumë. Jo mjaftuar, sot ka psikolog jo mjaftuar shumë. Po, këti i dame, si shduket, unë kom intervistu këtë djallin, dhe më dhonë, dame i madhe ti ju ka bo në kuhën, kur ka qenë i mitur i Burgosën, e kanë leju me qëndru në Burg me kriminellat më të mëdhej. Më thonë të drejten, për atë kohë, për mu është e panjohur. Po, se e ka qenë unë miku, dhe më dhonë ajo. Unë miku ka qenë edhe nuk përzim, nuk pas kompetenca. Jo, po thamë, si mund me ndikute një i Burgosën kjo. Po, o shumë interesant, nuk ka, atëherë nuk kom pas pozitën në dejtë në dhejtës. Po. Për unë kom qenë edukator, në Kroaci jam trajnu, të një më marrë të si edukator, së kom pas kërfa pozitënë, kom pas grupin për 5-6 vetë, o mersha me qata, edhe nuk isha aftësi vendimarje. Po, a dhjet ajo kohë dhe muan e unë miku. Po, a dhjet ajo kohë dhe muan e unë miku. Po, a dhjet ku kanë venin e që ka do të më bëhe. Qëfar hallë dhe qaj ke fatoni për shambull, kur ke najtë më ta, kur e ke ta kërë? Fatoni, uan kajke që ja kanë pru, tash nuk e përmenë kërkush, e kanë pru dhe në atë situatë që aj me vrat, atë rusa që ka konaj. Po, rusin, po. Nuk e di. Asi, po, ka qenë dhe provokemi aty në si duket. Po, e për trajtimin në Burg, që të thëjkja aj, për shambull, kuha kur ka qëndru me kriminelën e i mitur, Në gjamë, nuk di që ka thë, për nuk ka qëndruaj gjithërë me kriminella. A i ka me gjeneratën e vetë. Në du bravo ka mund... Kënë borgë fëmijës kështë qëndru korë? Qësh? Në borgë për të midhë nuk është qëndru korë kjo? E nuk i di. Në ku në unë migot, bëflosëm, dhe me dokumenta... Vesh në Lipjan. Po. Ska pas këndë mitur. Po, e kjo s'ka qëndru korë në Lipjan, kjo ka qëndru në verit Mitrovicës me super kriminella. Gjatë kohës, so ka qenë nën moshën 18. Nëse o qështu, po, e qështu, nuk flet havoki pa lidhje. Kështu havos për folke. E din që du të mund në shkru atje. Nuk atë me letra figuran, mi po thotë kë kur një temun në Lipjan si më konë. E ma vonë, këmë dhe gjua të letra, o jenë mundu me mbjullë. E po. Tash kush, pëjtonëve sigurisht, që ka deshtë miren, u shku i ka gjithë ato, nuk kam informacion, se s'ku pa qasje. Sa ta të thëshin që ka përlypti këtu, si... Po, e të Burgosit tjerë, që thëshin për fatonin? Po, nuk ka pas pjallë kësia, se i Burgosit për të Burgosit, veç me pas konflikt direkt, se nuk fletë keqë. Se edin që gjatë, për shumëll, sa vjetë i ka majtë, 3-4 vjetë kjo, 5 vjetë. Po, 17 vjetë i kështë. E tash, edin si gjatë kua mundet më përbalu me ta. E kjo më hinë, të lashe nuk ka pas dertë, e pritje. Edhe njerës nuk kanë, nuk janë të lashe gji, nuk hinë aty në sanëve. Edhe kur nuk kom dëgju për ta, që ka pasë probleme. Këmë dëgju që ka lypë punë,
Jo, ka një shkollë. Po, ka kry shkollë në mesme kërë. Po, që e pas ka kry, po, nuk në kam kërë. Po, po, e, ka kry. Vjetë e ka kry. Po, shkollë në mesme. Shpesh lip ke më shku në shpe, me po familjen, a kushtet ka nuk ishin kërkun. Interesant, më të mire e në konë, kushtet për para, për me punu, me vepru, me majtë burgën Lipjan, kur ma voni i kom ledhu, që sa në këtë kohë këta që i kanë, që i kanë bo. Mi dhonë, aj që i ka bo, për shumë 10 vepra, 15 vepra, aj që mundet më shumë shpe. Së është të mërtjetë ashtu. Aty komisioni i, që ka kry trajnime, na i që ishim në Gjermoni, kem që u edhe dhe në Amerikë. Po. I kem që u e në trajnu, po bugjet s'kish, po gjo ishim bugjet. Thatë që... Për shumë Turqia, po? Krejt, kërkoj ke papare, më në i trajnu. Edhe vendet tjera. Po, më tonë drejti ka mungua angazhimi. Po. Më s'pa thëmë përkërkanë këtu ma shumë. Veç nuk ka qenë interesimit. Nuk ka pas, po. Thatë që jeni befasu kur keni dëgju që u aratis. Gjithë shka kisha. Gjithë shka bisa. Se gjithë vetëmi... Pikrësht për këtonës do të me befasu se këtë të tërë ka i. Po, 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 konë bëllë. Po, po, pa, në më shmenë. Sa vita aty. Edhe, o shumë interesant qysh. Unë nuk kom dëgju për to, heq më ka 10 vite më tepër, heq nuk u ni. Nuk u ni fjalet. Po, pa probleme, pa vazhdojke. Edhe sot shërbimi korrektues që çojnë në komunikim. Po i thom shoqes, nal se nuk e nisha mirë, nuk besesha, nuk desha me nisi është ai ti. A dhe si ti thua, më ka shumë edhe pse si më kanë i dhënë. Po më ka shumë a dhe me kërkesat e ti. Po, po. Edhe u them ke. I ri bre? I ri, shkoi i ri në Hamburg. Shkoi edhe më pakon i vjetër. Aty ishtë dash më përnu, si pashtjarë edhe policia edhe mjetë, burgjët, si këta ekspertët ndryshëm, për qenës për punë sociale, këta për drejtët e njëvët, po. Tjera, tjera, mirë po, na drejtim nuk u vepru, a kërku, a nuk u kërku, nuk e di. Gjatë kusë kërkitin... Se unë jem kërkitin... këtë në kotë kitë, po. Atërë s'kemi ndu fërtë për këto të lërë. Për këto pjesë tjera. Kur aratis, nuk e di cilë ishte viti i fundit kur aratis këj për i burgu, a kënë qenë jo në atë kohë në krye qurë të shërbimit korrektus, apo ndo një burgu që keni pas... Po, një më përka natyra jam një që fali nuk... Ese të bësë për të burgozër. Po. E, unë më ka qurë në viku 2005-2007 drejtorë Dubrava. Të shisë për dilë për nua ata shkote. Po. Ata e këshim pas qëllimin, se unë jam kohë në atë kohën matë vjetër atin, për nëj prish pun të anek, ne, edhe si të shkoj një 5-6 muaj një vjetë Më mboj, po nuk e hongra të të kalim. I nëzuna dikon tjetër që u vëllat dëpora në gnej, edhe ta u pashatë. E për të më thonë shkova në Dubravë. Po? Dy vite. Edhe, po ta shë edhe paharrojmë, po shkojmë vitet, arsim. Mm-hmm. Ka probleme të vetat njeri edhe, ku punan të tuar ti skiqara, po edhe jashtë të kohës. Dhe kjo, se më theshin Gjermant, nëse nuk punan edhe nuk bepran, edhe nuk e ki mendjen tone e të burgosë edhe jashtë të kohës, orarit, burgu, ti s'ki po kur gjo. Se nuk mund është mena, për shumëll i ki në grupë 70 vjetë, me kry punë në tyre. Se jenë kërkesat dha. Dikur së të ma pru familje këtu. Dikur së të mi pru fëmin. Dikur së të mi shunë vikem. Jërë në burgë. Po dhe... Se edhe atëherë, për shumëll, kur e koni para burgosur, kompetence gjukatë së koni. A kur është boj i denun, atëherë kompetence e burgut. Se... Edhe më duket kanë tash nuk e di au pra au martua, së martua, por më rastet e tilla për vizita më shumë ti na thojmë që është bën një punë më për arsye se e afrohen me familje po, dhe po, krijojnë familje, po. Edhe nuk shatrohet familja. Se në ishte kur ka dal vikend më ka thirrë telefon dhe një ditë kom pyet thash çu shi çapo ban tha jam me nusën. Kështu që ka mundësi që ka krijuar. Po. Edhe shumë edhe me letra. Po. Me letra ka ditë i kanë ndihmu shok të familja, çka po dini, i ka shkru, edhe ka bë kërkesën në burg, nëse është i dënuar ose i paraburgosur në gjykat, edhe ushtarët aty janë marrë vesh dhe u krijuan mbet. Kur ishte tin, po, çe përmendën Dubrovën ato 2 vjet. A ishte faturni në atë kohë në Dubrovë? Nuk e di. Nuk e din. Nuk e di. Mhm. E di që Dubrova ka pas eksperta më shumë. Po. Edhe ka punuar më shumë ti me ta. Çe ka pas mundësi. A cilësohet faturni se i burgosur problematik? Dhe gjënë, këta, edhe pse, këta morë i shpirtin e njerit, burgosur të në Kosovë, këta për dënime, fort nuk i urejnë, për dhja për përdojnë. Që pjesa, një ku mëzga bëjnë 90% këta ndryshujnë.
edhe interesimi i shoqënis, ndaj mjetë të ma shumë, që me punu edhe ekspertet më ta, që mësë mu da për i familje. Fëmijët mësë më metë rrugave, edhe më metë në shpinë shtetit tani. Por, i ka ndimu, më shku, më trajnu, që ka pas një, nuk e di qka, ka kryu një loj trajnimi, që kur del për i burgu, me pas ka në majtë familje. Me pas një profesion. Po, me pas një profesion. Edhe nuk përitaj ke me punu. Punaj ke kryu. Punaj ke. Po, punaj ke. Edhe i punaj ke kryu. Jo i maqëm kësa dush, po qysh ka mundësi me ikë për i burgu që ka që lëndë më da? Nuk ka burgë që mund është më thonë nuk ikë kërkush. Në Evropë, si mas me e sa anë i kom vizitu burgën, nuk ka vend gati mbut në qendrat kryesore. Që s'ka ikë kërkush? I si kom vizitu, mirë po në Evropë, burgën ma i sigurët nuk ka pas e burgu i sigurës gjartë. Atë jo është. Zoj Burgosi ka dhomën e vetë, i ka i dëgjo që i duhet veç familjen që se ka aty. Edhe punojshin. Punojshin do sanëm dvogla, mirë po ju një mojshin dhe i qeshin familje, edhe mene i kam pas, dy televizor, a kam pas banjo, a kam pas, për gjithat mirat i kam pas, ushimin e mirë, për pas më deshtë nëse dërë me punu vetë. Edhe gjithë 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 mirë që i kam pas, po nuk kam shpe. Se i kam pa thonë edhe herë njënit në Duisburg. Në si më sigur. Skorën si më shtatë. Po, i thash, sikur më burë sigur që lartë, thash e pas ke mirë. A jo, tha. E mirë është kur tha njetë zonë njerit të. A, po. Po, tha se, nësë pas, zot njerit më bisedu më tomë, tha o rëzik dhejte... Thu ishko mirë mësë me bëti atë kremë që më orë këtu në këtë vend. A, pa, që është të tjetë. Po, mërë me më vlovë, motër e ti, motra ati ka qenë police, edhe aja ka mojt, bashkë me babën vike. Motra e kuj? Këti Burgosit. Këti... E Fatonit? E Fatonit. Dhe ka qenë police? Ka pas raporte shumë mira. Edhe e ka mojt dhe një kuë, kanë kryu, kanë pas raporte, sa unë e mojt menë. Mi po dikur për qka, qyshës që, a tash motra o kone martume, aso kone martume, po si mas kësaj qenë prishta me zveti, ka mundësi që o kone martume. Edhe u shku u dalë jashtë e, nikun punon jashtë. Po kom dhe gjuhu që edhe jashtë, edhe për jashtë i ndimanë. Po, si për motra për vlonë. Po, edhe për prind tjerë dhe, punde babën e nonën e familjar tjerë, është gjenje edhe atje ku ka punua, Mitrovica, në smërkom këtu në... Skënderaj. Skënderaj, veç më kanë thonë që është punëtore e mirë, e vyshme, edhe ka ndiku mirë, në kuptimin pozitiv. Ka ndiku mirë të vlojve? Të vlojve. Se ndërsa ki pas i kje edhe matë mdoa dhe ki mujtë marë dhe dhejte një katastrofë shumë tjetër. Po, shumë e keqe. Por, interesant, edhe aty mërën e burgut, po edhe jashtë e burgut, sa kom dhe gjuhë, tash nuk është e vërtit. Po edhe i ka ndimu njerës, pa djegu të. Po për mikë, po. I ka ndimu edhe për familje. Aha. Po, mësë bardi të plaku, për shaman. Kërë jëmë konë, unë i ka pas 60 vite. Edhe ajë tash, lirisht ka mujtë me ardejte. E tash ndëgjova që më burë. Po shteti se bitu ka kalu në për... Nuk është, mësë mërët vërtit, për 90%, baba i Fatonit. Ashtë në burgë? Tu kalu, kufini më dalë jashtë. Nuk jam sigur. Kërka Hungaria, nështë asë është të vërtit. Po unë ndëgjova bashkë sot. Me të shok, ata ndëgjojnë njërë, për ndëgjojnë më njërë. Se dhjënë fulla me familjarë të Fatonit, po nuk ma përmenën këto, se ndoshtë kisho lësonshtë. Më thanë, a kemë ndëgjuhë, diqka, thash, jo. Tha, jo, na kemë ndëgjuhë që baba i ti është në zonë Kufi, tu kalu burgu, tu kalu Kufini. Teritorin e Serbisë. Thash, më së meri me ato, jo nërgonet. Thash, dhe më se nërkoni me ato. Thash, na nuk dim ku ashtë dhej. A e dim asë miri. Orgonet punojnë, vjen dita që në zonë, edhe e kryjnë burgun edhe kryjnë të sanë. Një po, gjithë më të thomë për numin e ikjeve, në Evropë nuk ka pasë. Po, veç flasëm për ikjet në Kosovë, a është kë i Burgosri që ka ikë mas shpeshtja, ka pasë dhe tjetë? Mas shpeshtja. Kë, a? Po. Edhe është shumë që di që nuk ka ikë, ndërsa kërëkon i Mitrë, po thëtë që kom he keshën... Jo, s'ka ikë në... Jo, do këtë të... Zdi, po më duke që i Mitrë s'ka ikë. Nuk e di, po e di që ka pasë raportet. Kësia të ne kam pru dhejt e ikja, që pa di une? Po, po. Nëjse, mirë po, kë une nuk e... nuk ka rast. Nuk ka rast. Nuk ka rast. Nuk ka luftë, kë i kam bashku. Mora e janë luftë. Po, u ikë, ka dhe të herën dite. Po. Vizionet
tona tjera, edhe me mure, edhe me orë, edhe me rrëfuja, edhe me gjemë. Edhe 100 dryna, që shkanë thonë këta pleshtë tonë, edhe 100 dryna tjerë, për me hi edhe me dalë, e me ikë nuk... Por nuk ka qenë burgje tjera, për shumë, nuk ka qenë si burgu i Sigurishtlar. Qërë, kë ka ikë për i bon stili, prej smergonice, kësa ka pas problem me ikë, problema është pse erdhët e vendimi për me ikë? Ja, nuk ka mujtë me ikë. Jo, pe i burgut Sigurishtlar s'ka mujtë. S'kuptova? Pe i burgut Sigurishtlar. A, jo, jo, po flasë pe i bon stili. Po, na, kthejmë edhe në temën tjetër. Po. Që tha, dhe kur kë qenë edhe kur ikë. Unë e s'kemë konkret 6 mujve, pavioni numër ne. Stafi jun, me disa staf ndërkombëtar e kanë udhëheq pavionin numër 1. Po janë konsideruar njerëz burgosje më të rrezikshëm. Edhe i kanë çuar pavionin ne që si ka qenë deri po ndoqë deri 200 numri i burgosave që mund mu vendos. Edhe pe aty u kon problem me nuk ka mujt. Si përfundoj, për shembull, tash Fatoni ka qenë një i burgosur që thatë edhe ju, domthonë i vetmi që ka hiqë ka shpesh nga burgu. Si erdhi te vendimi që ky nga ose si vjen se ju tash nuk jeni aty nga burgu i Dobravës të sillet në Smerkonicë, që është burgi më i hopën as diçka. E mua aty është gabimi. Po. Se kanë në krahasim i kanë bërë disa rregullore të tjera. Edhe ata është dashtë, unë përthëm për përvojës timi, e që jemë majmeshëm, po ku a sa ku përnu në përbunje, kjo mund tjetë. Mësë me lanë me si kusht, ndër kushte e kanë, ka thonë edhe nën vjetë banë më ikë, edhe më ka marë në Smerkonicë, më ishë vëtëzu. Mune është më thonë një herë, mune është më gabu dhe dytën herë. Jo, nën herë. Pa aty, mas po këti të shpëdi... Kush vendos, për shamë, kush vendos... Ashtë ekipi. Ekipi mrena burgu. Mrena burgu. Mrena shërbim korruptus. Po, në shërbim që kur dvinë ata në burg, ata i dhonë karakteristikat kryesore. Për shamë, tash është në Prishtinë. Po. Edhe aty vendosët, nuk e di sa numri, po ajo iniciativë ka qenë imja, edhe bashkëpunëtorëve të mi, edhe ka qenë e gatshme. Ka vetëm e kanë vazhdu. Edhe që kom dëgju që një kohë kam punu shumë mirë, po është arë ditë kë. Edhe aty kanë vendosë pe Prishtinë, a më shku në Lipjan, a më shku në Smerkonicë, rasti rarë. Vishë për komunikacion, me gjithë se ishtë deshtë më kone kundrë ta, për shumë në Finlandë. Nëse je i denun për komunikacion, ti shumës nuk ki me përnu në punë shtetit. Mune është në qapatim private, ose në prafë të këtone, se nuk ka shumës. A të na është krejtë lyshe. Të na banë qatu është komunikacion e kira. Hajde shkil, jene, hajde që vëllat si po të metë aty edhe boju. Po. Lëtshkan, e këtu ju. Po, edhe ka thënë i denum, nështë të vashtarit dhe të konflikti, por, une nuk di ku shukon aj që shukon në vjeti hiq, nënherë mu largu, une vladën e papas, djallën e papas, mu kësha guzu. Po kë i kaloj, 17 vjetë mu i kaloj në burë, plus, dha intervjist të une ka dhonë, thë ka thonë që dhejre në qelë me malot burgu të në nuk largu. A ne adullë qërtu? Jo, s'dullë të në iku. Po nuk e dalë për dhune. Nuk e ikë për dhune. Po që përmene dërësyë, tha favorizimi i të burgusërve, tha s'këna posë buk me hangër. Ja. Tha soko në helës me konisë, tha unë s'ku mujtë mungi buk. Ajo është i hapur. A ta dhe punojnë të nditën, nëse e prashit dhani për patate, ata i merë ka të shkën, më shku më rana e... Kumbirës hohat. Sëmullat. Sëhat kumbirë. Pa të kumbirë, pa të lashe. Unë nuk përdi tash për... Jo, ka përmenë, dëmonë që paracitin se kuj ka dollë tash, nuk di e ke po, pra më ka dollë në TikTok, nga një vend, ka thonë jam jashtë Kosovë, edhe ka tërgu arsyet pëse, thëtë... E shka dhëtë më thonë arsyet? Kushtet më të mira me kone për burgje, mësë me mejtë burgusën. Po nuk ka, dëgjëm, kushtet më të mira në regjenjen. Apo, a? Edhe kriteret më të mira. E ka përmeni... Lje Fatoni nënash. Po. Me që kriteret më të mira. Unë i kumë pa, i kumë pa vetë, ato të kapshme. I kumë ka vetë. Nuk ka vende më të mira. Po. Unë për tash vendet tjera, edhe në Amerikë ka ndodhë që mësë mu gudzu i burgosë një mu këthi, më folë me mu. Po, a i mrapa, unë më shpinës ti. Unë më konë bërë, sigurisë lartë aty, dhe më dhavesh liria për mungë e këtë, gjithë shka tjetër e shokej. O, dhe liria, dhe gjëmë, e ka që atë kuën, sa ka me nejtë gjëmë, edhe ka kuën, sa ka me këqyrë në televizor, kuën tjetër,
arsim ose ka për punë, se tash edhe puna është atje. Po, kjo është mundësi me konsum më punu. E ka pjesën ku mundet mu me vrapimet që janë brana për brana burgut. Mandej çka nuk ka? A ka favorizime në mes të burgosurve nga ana e punonjësve të burgut? Për shkak të përmend, thotë mu, unë pe gjumim që ishin me dalë më rështu, nga një gjesin, tha nuk e që ishin. O Arsim, unë nuk mu i me folë për mërtër. Ja, po... Gjesë që ako. Ti edhe ti ku po bëhet përcaktimi, rritja rogave, kushe, ndoshtë, nuk po thëmë krejtë. Mi po ka edhe aso raste që një burgosër mundet me pas favorizimin më të bëha, se ka Arsim në Sokollin të dani. Kur favorizohet një burgosën? I favorizohet, tash merët kriterët. Po. Bas që aty një kriterëve, ndrohet edhe kërimu a vete. Dhe e kone ka në gjofshëm të vendit që po. Që të tash, nëse e ka Arsimin e Sokollin, në atëherë, dje që ka punën në regullë. Ishtë tani e detyron njëri mu largu me ikë pe i burgu, si që ka ndohet? Ajo më konë njëndër, ka me qenë njëndër faktuarët. U suspenduan, më duke dy pjestor shërbimit korektuos. Unë nuk e di kushu, u suspendu që ata që në konë më të ofër, edhe më të ullët. Po. Se bëtë garantoj që ata që duhet... E kushu doshtë më suspendu atë? Pa, tash kushu, unë shefi që ati reparti, i që ati pavioni. E të në ranë, e deshë ati qëka tjetër më të thonë. Jo, po du me të pytë dhe qëka për aratisjen. Po që bashkë për që aty për të më thonë. Okej, veç po du me di që a ndonë bashkëpunim edhe me zërtarët korektus? Gjithë shka ko. Gjithë shka? Gjithë shka ko. Si njetën e përdeqme, edhe aty. Qa ke të thonë? Qërë mund Dubrov, edhe... Pas kanë mytë i gjithë në Dubrov të qumë. Ja, me këta të një kushtarë e Uleksi, nisi mu përmirësu puna. Po, po, se ta një ndryshunë. Unë erda drejtuarit Prishtinës, pej drejtuarit Prishtinës, më ndaj shkova... Prishtinës, po, shkova në Dubrov, si drejtarë, e më ndaj kjo i ku veti shtati. Kjo? Pej burgu, po. Po, atë burgë nuk e kem menagju na, e kam menagju këta të nëmikut. Po, të tërëtore në kohën gjatë. Po, po, po. Edhe erë drejtore... Pej Prishtina, po? Jo, pej Dubrov. A, Dubrov. Po, tha... Që vëllë, tha... Njoni du të më shku, tha, ose unë ose te... A, i huji? Jo, joni. Tha, o bo, kështë që bon, dhe tha, lëshimin, mal. Tha, e di që se kem na, tha, përgjësin, tha, mirë po, tha, thash, ma mirë më shkone. Tha, po, një para, adhe pak ba, asë i thash, pa, ti dhe rathorat e mija, ma mirë kështë të tim, kështë e favorizu se këta gjerë, bashkë ashtë, që isha e dhune, se s'kisha amo ku gjëmë se tetis, thash. Edhe ku pas rapojtës, mire, dhe me këta, se s'ka pas, do një. Kështë e kë? Kë Jerusalijaj. A, ministre. Alon të e ka posa. Po, ministri drejtsis, ishë ministri. Po, nëse, unë dërheqe, po edhe në pak ma, dërheqe morale. Morale. Jo, vi, për shërbimit kërtus, po për burgu Dubrovës. Qa do të thëtë që ki mësi më shku për Dubrovës, më shku për Lipjana, më shku për Brezena. Ajo pak më nëshë. Edhe nëse u krya e punë, mirë po, të në qëri... A dhe dërheqje? Po. A po? Po, ma nukum ne një mujtë jetur në shpe. Dhe më këdo dërheqje që kjo u ikë vetë i shtati prej... Vetë që u ikë, kërë atit jem konë një bijgje kërë së këtë dekë, së dëritë. Unë e në vërëm. Po. E një oficer atë, thotaj, tha, qërtu, tha, fatoni u ikë, tha, dhe kërkesa këtë vë thashtë më shkarku ti, tha, rohë, ku me borë. Se kryqet të varrejmë, afa. Se kryqet të varrejmë, dhe të ve. A ka qenë e kua, kur patën hypën kështu në kulmet, burgjeva, u kanë qaj e ku? Qaj rast? Ja, jetë tjetë rast. A ka qenë? Ja, kja tjetë rast. Unë, tri herë në karjerën timi... E kanë manipulu, më falë, e kanë manipulu fatorin pak të burgosnit, sepse këtë përshypi më kalon dhe në një takim që e kena pasën në burg, thëtë që një farfur më kanë traltu shokt. A, o manipulu kënë në raste kërë... Ka desh me shpërnda përgjësin, me gjithse, nuk e di. Nuk e di, se unë të ne bashkë unë mërësha me vetën, me vetësin, si me ato. Me i të papunë dhe ti. Po, papunë dhe s'kisha ku gjohavë. Dhe s'kishe... Edhe, po ne se aje shku, në të ne... Kusë të më do të rejtë që tashë që u aratis fatoni? Po, dashë më do në dikush për djetë, jo oficeri. Mi tashë është bak Ski kërkon, vetë je. Po, nuk thirë është e ulejtë të unikë. Ski të uqë, ski të je vetë. Ta shë s'pa di që bukur ma të jem dalë për këtë saneve, kush është drejtara, unë nuk përflesë për njerë, për përflesë për pozita. Qështë burgu
burgu i Smërkonicës, kështu në kuptimin një burgusë mune me dalë jashtë, apo mune dhe të mrena rrëthuja? Jo, ja, i mune, bile ta është i kanë bërë shumë mirë, edhe pse si jam une, aje që është mirë. Bile une këmë përkrua dhe këtë kontratën me Danes, me ne i prutë burgusë në Gjilan. A, po, Adam. Unë jem konë për, gjitha janë ngarë, bile, edhe qësh kë për drejtët njënevë të shumë gjitha në kënej, jem konë kundër. Thashë, o, nuk piqojnë në Gjilan, na mërshit kompira në tregë. Po piqojnë burg. Po. Ku është një burg, ku janë rrëthojat, ku janë edhe ato karakollat, janë pusht, municioni. Po, dhe. Kur që ka të mira, edhe përgjithsim, përgjithsja e morin danetë, jo na. Po, më falë, që tu se, për shumë, kur një i burg, një shërbimit korektuar, që oficerë, po. E shenit burgusur të ikë, po. Qa do të me bojnë qatë moment? Në të masti. Ikaj. Po, një ti kjo dhe ku të mundet. A kanë armë të këta oficirat? S'munet me... Dhe, po du më të pyta ko drejt edhe me gjuhë në drejtim ti nëse e shetu ikë, qysh është të regullune? Nuk e di me regullore të redhe. Ta është qysh e kanë. Po parat qysh ka qenë? Pare... Mi ngohë për masë. Po edhe jo. Gjuhë i po futja sabanata. Po, gjuhë për po mësë me... Me shmitut. Se hanë vetë, pa marë për asyush, aj që e vratë, aj... Jo, s'pa tham Evropën, ashtë ta veç kombë, ka pak. Nuk i dijet. Po dhe kur se din këtë? Kur se din? Pra po thunë që arratisja ndodh edhe në bashkëpunim me zyrtarët korektus. Ndodh, unë nuk po thamë, nuk mojme dore në zemër, nuk mojme thamë që i ka parë dikush. Po edhe aty për shemë në Dubravë jenë kanë sa, nuk e di sa numre eksakt tash, mirë po ka gjithë s'ka brezë. Ka që ka shti, njëjë si armën si drogën me shti mana. Këmë pas që jenë dënu ka 2-3 vite. E që është arma mrena në burg? Arma mrena? Këti fatoni këshin pas një donat në burg, përmi prej ato... Po sigurisht. Qysh? Ka, gjep, kushta... A kontrolua? A kontrolua, po qysh kontroluat? Se përhenë së kuri, qëta është ki kujdes? Jo, kur të henë, qëtu nuk kontroluim, po në burg vëllat kontroluim atje? Jo, jo, kur të pa hi, po ta për burg, pa hi, keni kujdes se përhenë filori. Na, në gjëmë interesant du bravë. Qka u një diska mas... A ki qenë Dubravë në njerë? Po, kom qenë, po. Kom qenë, kom intervistu u Fatonin aty. Po, ha? Po, në burë. Kur hjetë mrena, a ki po është një parking me kjerët i lonë aty. Po, jashtë. Edhe është hymja. Po. E ta shumica. Për, kur t'hinë mrena, kur buon shumë, mu kontrolu, nuk mune mu kontrolu gjithë duhet. I lonë kjerë. Jo, loj, neve dhe si gazetona kanë kontrolu edhe në kanë shtimu dothë. Po, ju ju kanë kontrolu që mi thonë që na, që ishë përpë Po, dhe po. Vishku t'kim kolegë dhe vetë të ka të zeqja. Po, jo gjithë, jo gjithë. Po, du që kolegë, për shumë, pëndurë të shërbim, mund me shti dhe qka mrena? Po, qka shmuj? Po, qësh ja? A ka ndohë në rosin të tanë, për shumë, kërë i kom? Po, ka ndohë dhe në shku në burë, bërë. A po, a? Qka? Po, ka shti armë, lështëta, ka shti... qa, drogë. Jësë qka. Armë kanë shti, dhe më dhonë, gardianë. Ka pas raste që... Orë ma thuju hi mrena. Orë, rast mrena. Ka pas raste... Qka kujton, se jemi në fond bisedes, por qka kujton nga kjo kuha jote që i merë me shërbimin korektus, qka kujton dhe qka interesant që saj natyre, tikjeve, të futje se orë me branda dhe qka... Pa, ata, marësim, kriminell kanë qenë, kriminell kanë bitë, kriminell kanë punu, si kriminell e kanë gjithë rrugën, të kush më orientu. Që ka me bo, por fati mirë që është numëri vogël. A nuk e përmirësën burgua? Po e, burgu nuk e në burga e mu përmirësu vetë, po që ata që jenë denumë, se për këta kështë këta janë regullë, ka kry shkollën, ka kryin tajnime, këta së rëzikë, mirë po dhe aty delë. Po, për shumë Faton Arizim ka thonë që mu burgu më ka bo të keqë, Për shkak tortura që i ka përjetuaj në borë, për flasë e dëmës në kuën e unë mikot, a do të mërë dikush përgjësit? Për kuën të mikot nuk e di, në kuën tonë asë kë Ajrizi, asë një tjetër, kur nuk e në ardhë. Ka pas, për shamën, jenë kanë për avancime. Eta njënë avancu njërë që për shamën, që ose une, jim konë pëntoj, lada shabes që si për që kur për spëdjevë, këpëtanë. Edhe këmë propozu, se më konë shefë, arsimja, ajtjetra, ajtjeti mu, edhe mu anku. Mirë po, rrasë e shumë trolla ka pasë. Ka pasë shumë...
trolla edhe nuk ka, bre, nuk ka. Qa du të me po Fatoni tash, që u aratis? Fatoni, mu më më ligu, është mirë, më kërku fali. Ajë nuk ka, nuk ka vend kërkun. Asë në Evropë, asë tu, më kërku fali, do t'i kryjnë. Ajë kur vjen e kryjnë ato mosat vetëmija, që ka pa dihune, sa a kanë, po nuk o kja metë. Edhe pjesët tonë me gati ju ka dhimë se ka mojtë shumë bërë. Edhe njëherë o halakate dhe o putë, me kërku falje, shkojnë edhe këto ditë edhe mu rehabilitu edhe mu këthima. E tash, kur të këthejt Fatoni, se po besoj që ka më këthyja, ka thonë këthejnë anë nëse burgjet funksionojnë si qdojtë. Ku e qojnë, ku do të me qu? Shka ku me qu, i në burgjë që u shlartë. A në burgjë si burgjë shlartë. Edhe ato një vetëmi vetë gjatë ty edhe qatë o që i ka posat herë dhe tash. Po dhe. Mi që jo me posë beneficionë tjera. Se shkanë. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionën frontal. Më falenderoj të rësim shumë dhe për jube. Besoj që do të shime dhe hera të tjera. Ishe mu knoqa, ishte në knaqi. Jo që patëm bisetën për to se kjo është knaqi. Po. Mirë po se këto ndodhin, por e pas i të bo mirë, i shko puna marë. Besoj që do të kishë rosen edhe hera të tjera marë. Edhe njëherë mështë, nështë a keni hikë. Jo se kena hikë, i live i në. Ja, interesant, une vetë për veti shumë i për qëllë debatet. Po edhe shumë, këm donë intervisa prej atëherë, televizive edhe jashtë edhe mrena edhe... Mirë po, adi s'pja u mëra i qefin, veç t'i shtatë që nuk i shresja. Po, falimderit shumë. Edhe drejtori bëqen, edhe këta tjetë, jo gjithë njëjtë. Jo, jo, tash... Pasi të mas, për shamëll, aje... Ju e qeni për natë, ti deshte, s'deshte, diqka palonë të mirë, nuk e... Po, ishola lonë asenet mira, jo... Nuk e lonë, edhe ka dhe disa, ka televizionet që, më thonë drejtëm, duhet me... Mi hi. Si thamë kërkuj, po e mbylli, nuk më i me... Shqyrë që ki mundësi me i hi, ka të dhe me këqyrë, veç të shtarë. Ba, ja, mirë shkoha më konë i ri, hala më për nu. I ri, ja, i ri, ja. Shumë shkurt lutë me ke postë nëse zgabojni të loshe me... Në Jesolimu, nëse zgaboj... Që për të rëgaja, da, a kemë një minutë? Po, një minutë, lutëm. Dhe gjëmë, ka që një konkurs për të burgosër. Për të burgosër e për oficerë. Gardian. Po, Gardian, edhe unë e këmë shpallë, atër e dritarë i bërgjërshë më konë, edhe këmë formu komisionin, tre mujë ditë ka fënë unë gjatë numër i madhë, konë, jamet atërë. Për dhe nëjse, dulë, s'pëja për thëtë edhe tjetra, që është një ndër verzionet. Po. Thëtë më raposhtë edhe që lista tjetër, për 78 vetëve, thëtë ta kanë më pranu këta jo. Po. Unë nuk më pranu. Ko ka ko dikushin nëllë? Dy ditë basanej. Dikushin nëllë ko ka ko? Dy ditë basanej, është shumë që di. Gjithmonë e këmë pasë dy vozica. Edhe ajë vozici që është i islatisa, më vjetë lopje për jashtë. A bënë më nejtë, po më resiona, se vikin në Lpion, të banesa, kanë shumë i dhe sëtë për nënë. Edhe unë e shpalli konkursët ato, jo, e anulloj. Po? Po, edhe ato e gjuj poshtë, edhe mas tri dite, o tera të ndalën, ka banesa, si më pakon 10 vetë më më përcjellë, s'kishin mujtë po, edhe bom, të kisë gjatë edhe një minut i shkuj më abeti. Po thamë njështë. A dihet ku shenë konë këta? Jo, ndënu ata. A, ndënu. Ndënu. Po mirë. Nuk kanë thonë jo, po ka diku që i ka bagu. Po, këj verzion, është një verzion tjetër, mirë, po nuk di, për mu, une edhe në fillojmë dhe mbarem, këmë thonë që shtetit të mera dhe ta, po, janë gjukatat, janë, pësëm, asë nuk i një, asë nuk i një. Edhe mirë që ka ragu shteti, ka identifikuj, ka rëstruj, ka dënu. Edhe ndodhen edhe ato. Po, absolutisht. Unë edhe të falenderojmë, vje keqe e mbyllëm besedën në këtë pjesë, po gjatë besedës më kujtu që e di që kemi raportu në si media. Po, falenderojmë shumë që kje. Falenderojmë të ju të ndëruar shikus, që drovesh ti përshëndas shikus të ta në që unë bashkë. Falenderojmë shumë të ndëruar shikus që keni qëndruar me misionin frontal, me këtë besedë po japim fond për satë.